Mirë se erdhët! Mirë se erdhët tek e Diela jon me këtë energji fantastike që u vjen nga Tirana zyrtare, nga studio 360 grad e radio të rizoni publik shqiptar. E, po si jeni kështu, sa shumë ju dua. Dua trokitje për bandën ton Geri në krye, faleminderit Geri, Arsi, vazhdojnë trokitjet për Siborën, për djali që na bashkohet sot është Klodi, na ndihmo më maestro, na ndihmo Klaus, Kevin, kush ka ardhur? Gjysma që na mungon të Samueli në bateri, dhe kështu skuadra jon ka marrë kuptimin e vetë, do t'jemi së bashku në apsirën e tokut, personajet, Hitlist Albania, telefonatat live në telequiz, Zodiaku, shumë rubrika ju e dini, e para është ajo e apsirës së diskutimit. A ka një luft brënda? U lodhe shpirt, u lodhe. U lodhe, o shpirt, u lodhe. A ka një luft brënda gjinis? A luftohen grat me grat më shumë se burat me burat, apo jo? Në këtë shoqëri që gjithmonë ka problematika, me vajza fantastike që duat trokasin si ju edhe unë sot, ju përullen për shkak se ka qënë edhe java e mesajëve të rëndësishme. E para që bashkohet në panel, është një mikeshe vjetër, nuk e dip se na e ka marrë shoqëria civile, se mund t'ishte shumë mirë në ekran, në prezantim, e ka busjeshe në zotë, 24 karat nuk i ndryshon. Bashkohet me mua, Belioda Çoku! Bashdojnë duat rëkitet për Beliozën. Faleminderit shumë që jenë në program, ratosh, mirë se erdhe. Jam në faj me ty. Jo, shumë bon më kujtova. Unë mendoja që Belioza si ishte fare në Shqipëri. O Belioza, ku e unë jam në Shqipëri, ta dhe slëviz nga Shqipëria. Faleminderit që jenë në program, bashdojnë. Me të njëjtën entuziazëm, ajo na duhet gjithmonë për historinë dhe jo vetëm, por edhe për fuqinë e grave, nëse sot kanë fuqi grave ashtu siç duhet. Eleni Kocaqi! Faleminderit. Ratohesh? Ka. Nuk e di pse u ndan goca ti, burra ta ndej, mund t'ishin artenuar. O Bela tani, Bela shko atje të lutem. Shko Bela atje dhe Eduard Rokasin. Ti e di që unë jam i çmendur, të mora këtu në prezantim. A ka kuptim një panel nëse nuk është profesor Gzim Tushi? Gzim Tushi! Duar dhe kitje për profesorin nuk ka kuptim nëse ti nuk je. Faleminderit që më ratosh. Faleminderit. I fundit, jo më pak i rëndësishëm, dhe i na duhet në Tiranën me zhurm, me estetik, me biznes, me sipërmarrje, por dhe me shumë dashuri, Armand Pezë! Mirë se erdhe. Faleminderit shumë, ratohesh në program. Faleminderit. Vazhdojmë duar rëkitjet për Arsi Bakun dhe Ediela Jon. Con your soul much more away.
Faleminderit Arsi, faleminderit për zërin edhe për energjin nga Ediela jon. Beloza, dua ta nis nga ty. Kemi pasur 7-8 marsin, mesajet rëndësishme për gruan shqiptare, por a ka një energji të mirë mes grave, mes njëra tjetrës? Është diskutuar gjithmonë kjo. Ti e ke besu që gratja dalin duke ndihmu njëra tjetrën, apo... Kam dashur për shumë vite ta besoj, por pasi e preka nga afër, sigurisht që... konfirmoj që nuk kam se si ta besoj. Konfirmon? Fatkesish që nuk ka një energji të mirë? Një jo, nuk ka. Për fatkesh, dhe sot ishim në një diskutim të tillë, se organizoj një aktivitet para ca ditësh, dhe po diskutonim, pavarësisht se kam më shumë gra në vendimarje, fatkesish akoma nuk prodhojmë dot leadership. Po pse? Dhe e morën në një përgjigje, apo kafja zjatë jaj shumë dhe mbetët pa përgjigje? Përgjigja ishte që gratë kanë marrë shumë kohë për të padashje, për ta rrudhur pak atë imazhin e tyre të forcës së vendimarrjes, që në fakt duam s'duam ne, po spate një grua në shtëpi, po spate një grua në jetë, i bie që një motor e ke mangët në jetë. Është pak po e sigurt. Pak po e sigurt, po. Pak po e sigurt, po një motor të fuqishëm nga ato të Ferrarit. Që na duhet, por që kemi mangët pa dhe do të çdoj në që ja, në këtë diskurs. Pak edhe nuk kanë arritur të krijojnë atë jehonën edhe e zërin. Jo unison për të dalë në fotografi, po unison për të zgjatur më shumë duar edhe për të përcjell, si thua, jo vetëm mesazhin, po dhe pamjen reale të fuqisë së gruas. Se gruaja nuk e ka fuqinë në kortuçe qeveritare. Gruaja e ka fuqinë në përgjegjësi, e ka në prodhimtari, jepi një gjë edhe patjetër që do riprodhohet në kuptimin e mirë të fjalës, e ka fuqinë edhe në shoqëri mbi të gjitha. Profe, kanë marrë modele të gabuara nga ne, janë bërë gratë si burra, përpiqet na ngjajnë ato neve duke luftu njëri tjetrin, apo lufta brenda gjinisë për ty është e kuptueshme? Edhe mes burrave luftohet fort, apo ne jemi më tolerant me njëri tjetrin? Çfarë nuk ka që nuk shkon me zonjat, zonjushat? Kjo ne kundër atyre, do më thënë gratë kundër burrave, ka filluar të bëhet më e butë se sa ne kundër nesh, do më thënë gratë kundër grave. Dhe kjo çështë e vërteta, është një dimension historik i luftës midis grave, të cilat herpasere për fat keq janë gati të bëjnë alianca me burrat për të kundërshtuar shoqet e tyre. Kanë një rivalitet, kanë një rivalitet i cili është i heshtur, dhe nëse burrat midis njëri tjetrit kanë një luftë, nuk se është shumë dinjitoze, po sidoqoftë është më transparente, më ndryshe, më sinqerta, kurse te gratë është e përzier dhe me thashe theme dhe me baltosje të njëra tjetrës në bëhetis deri në nivele të caktura. Shiko, unë po ju sjell një shembull për ta kuptuar fare mirë. Hillary Clinton e kishte të fituar betejën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për presidente. E dini pse nuk fitoi? Nuk fitoi s'pari sepse shkeli normën historike që asnjë president i Shteteve të Bashkuara deri tani nuk ka qenë grua. Dhe e dyta, ato që e sulmuan më shumë ishin gratë amerikane, të cilat thanë kjo është shumë ambicioze, shumë egoiste, ka kërkon të bëhet presidente. Dhe realisht studimet tregojnë që ato që i dhanë më pak vota Hillary Clintonit, që është një personalitet jashtëzakonisht i madh i Shteteve të Bashkuara, ishin gratë. Kjo është çështja e parë. E para dhe e dyta, për mendimin tim, gratë se që kanë një loj dikotomie, një loj ndarje, një loj mungese solidariteti midis tyre, aleancat të brishta, erpasere të thyeshme, dhe e kanë më kollaj të bëjnë, si tu është komplit, bëjnë marveshje me meshkujt kundër grave të tjera, e para, dhe e dyta, kanë një ambicje shumë të madhe për karierën, e kërkojnë eksplicite karierën. Është një studiuse shumë e madhe, amerikane, është drejtoreshe e CEOs, quhet Sandberg. Ajo ka bërë një studim dhe flet për të ashtu quajturin sindromën e bletës mbretëresh. Një nga gratë, kur fillojnë që hipin karierë dhe hynë në postet caktuara, pa bërën mbretëresha, nuk pyesin më për bletët e tjera punëtore. Dhe po të vini re ta kthejmë në terrenin ton shqiptar, unë kam të studiuar me shumë vëmendje dhe mbien keq që duhet ta them sot në ditën e 8 marsit, që në përgjithësi gratë që bëjnë karierë, që favorizohen nga suksesi i tyre, apo favorizohen nga meshkujt, gjë e parë që bërë është distancimi nga shoqet e tyre. Pra, mendojnë për karierën e tyre, për suksesin e tyre, dhe jo vetëm që mendojnë për atë, po nuk duan të vinë gratë të tjera, të afrohen gardhit të karierës dhe të suksesit, dhe kjo është e turshme.
Shikoni. Shikoni, është e hidhur, po arrokasin gratë e mia, po gjërat e turshme të grave. Është i gjinë të vërteta. I gjinë të vërteta që trondisin. Është e hidhur, po është e hidhur, po unë duhet ta them që këto gratë kur janë në shoqërinë civile, një pjesë e grave, këto që janë në bordin e shoqërisë sot, në bordin e politikës sot, kur janë në shoqërinë civile, janë shumë luftëtare të kauzave të caktuara, luftojnë fort për kauzat e grave. Thua ti këto do përmbysin dynjan për të bërë barazin gjinore tjere. Sa po hipin për vete në post, tak bëhen ministre, bëhen zëvëndskure ministre, bëhen aty, bëhen këtu. Po kjo është strategji burërore. Edhe gratë e shoqërisë civile. Po kjo është burave të vera. Burat i kitë në kabinet qeveritar për të marrë këtë pamje. Janë mjetet e jashme. Problemi është që ato se kuptuan që të shfrytëzonin mundësinë për të nxjerrë në pa pjesën më të mirë të tyre. Ato hipën në karike dhe këto bletat mërdëresh për të luftuar dhe për këto bletat punëtore që kanë mbetur. Gjë që nuk ndodh dhe kam përshtypjen që ky 8 mars mbase duhet të jetë një kufi ndarës ose të bëhet një kasus belli për një debat publik të rëndësishëm midis grave, që ato mos jenë ne kundër nesh, po të mbështesin njëra tjetrën. Me Dean Albright, se me që po e bëjmë e kështu, ka thënë që edhe në ferr ka një vend të frikshëm për gratë që janë kundër grave. Për gratë që janë kundër grave. Që që ato gra që sot në 8 mars e ndjenjë të që po themi ne, që janë kundër shoqeve të tyre, kundër kolegeve të tyre, apo i sabotojnë ato në rrugën e progresit të tyre profesional, apo të karierës, do ta mendoj që po i pret një ferr atje për të. Hapi debatin profesorit, shumë dashuri për profesor Gzim Tushin, i cili gjithmonë jep mesazhe të rëndësishme. Do vi delat e tyre. Sa më të pasigurta, është më shumë luftë me njëra tjetrën. Burrat nuk e kanë këtë pasiguri. Do vitë ty, për tjera. Do vitë ty që më sot Eleni nisi sherrin me zgrave. Nuk më la bela të plas. Eleni e gjitha jotja. E keni frik një grua të sukseshme? E ke frik ti nëse bela ka arritje më shumë se ty? Absolutisht jo. Në profesion, në jetë? Ka dy lloj grash, ndoshta grash shumë të forta dhe gra që janë të dobta. Dhe ajo lufta, mendoj unë, bëhet më shumë nga ato gratë cila ndjen paralizuara në jetë, ose ndjen të dobta, dhe shohin të një femër shumë e fort, atë që pse se kam realizuar dhe unë, mi po kjo nuk duhet jetë, sepse dhe ajo femër e fuqishme që ka arrit qaj, ka bërë një sakrificë shumë të madhe nga vetja për të shkuar dera ty. Pra ka lënë shumë gjëra nga vetja personale, ka ndëjnë net pa gjumë, dhe pra nuk ka suksesi në jetën të ndë këshu nga zgjë, po ka ti kësa kritikuar. E legjitimoni natu që keti ndaj Belës, se nuk i ka arrit ti ato gjërat, unë personalisht nuk kam i natu asë njëri në botë, jo. Por, dua të them këtë gjë që, për mos marrë shëmbuj të tjerë, e pa legjitimuar, që të shkosh dhe të sulmosh një femër, vetëm pse kjo është e sukseshme, unë kam pas raset nga jeta ime personale, që në faqen e Facebookut të saj, nxjerr foton time dhe fillon, merret me mua personalisht, pa u marr fare me fakti që unë jam i studiuse, profesore, dhe du të merresh me pikërisht me atë që unë shkruaj. Dhe unë nuk i kam kthyer përgjigje. Pra, unë nuk i kam marr foton e zonjës së fjalë dhe ta nxjerr te faqja ime dhe t'i bëj një replik që mua më takon ta bëj kur ma bën tjetri. Ti nuk e demaskuar një zonjë apo zonjush tjetër edhe pse ajo ka gjuajtur ndaj imazhit tënd. Do të bija shumë poshtë. Që është ky kompromis personal, besoj, është. Ç'është e karakteri personal. Unë mendoj se edhe në një femër, nëse një femër mua do të më uli, unë nuk duhet bëj nivelin e saj që tulat. Kur mbahet sa bëj. Mandje ndjen ti këtë betejë në supermarketin tënde kur gratë janë aty që luftojnë, që bojkotojnë njëra tjetrën, ka një energji të keqe? Sigurisht që ka. Unë jam mbështetës shumë i fortë i grave, unë punoj për ditë me to, është si me kolegët lojtim, ashtu edhe me klientë të ndryshu që duhet t'i kontaktoj për ditë. Me gjitha të lufta brënda lojit është e frikshme, ndërsa lufta brenda llojit dhe në sektor është e llahtarshme. Do të thonë janë gjithmonë duke thënë diçka për atë kolegen e tyre, po dhe për mua që jam kolegu i tyre, ku me nxi, ku me minimizu suksesin tënd. Do të thonë batuta që dikur edhe më shqetëson, thonë se po çka, unë të tëri kam ndihmu, kur më është dhënë mundësia. Dhe përfundon që ti injorosh, pastaj dhe thuash kur e kap njërin prej hakeve, thua, "Edhe ma shpjego pak pse ti ke
blablalisur, lër të poshtë për punën time. E më me mua me shumë grua jam të ashtë në finale. Dhe ti mos u fute këtë pjesë. Do me të njësë nga jo, e luajnë këtë pjesë. E luajnë këtë pjesë. E luajnë këtë pjesë. E luajnë këtë pjesë. Vetë versimi ullë që të viktimizohesh. Viktimizimi nuk është kartë. Është arme fundi që ato përdorin. Shumë e stimuluar në shoqëri që janë të varfër a intelektualisht. Dhe pastaj, kur pasi i ka bërthyer me argument, me shpatulla pasmurit, 1, 2, 3, 5 në sektor, që janë të njëjtit profil pune, le të themi, përfundojnë dhe derdhin 2 pika lot që thonë, dhe ti tash me atë gruan merresh, dhe ty të vjen zor nga vetja dhe nuk merresh me atë gruan. Në fakt duhet jetë kështu, sepse unë besoj që këto janë lot krokodili. Një gabim që përsëritet, një rastësi që përsëritet nuk është kurrë rastësi, dhe gjithmonë tek zonjat përsëritet kjo rastësi. Është pak e dyshim. Unë mendoj që janë strategji të vogla, vetëm të fitojnë ato betejat e tyre të vogla. Pastaj po të flasim për pjesën e betejave që ato kanë midis tyre në politikë, në secilën parti politike po flasim. Në çdo sektor, mos rrimë te politika. Në politikë, rrimje politike, sepse nuk mjaftohemi vetëm që, okay, zonjat në politikë kanë midis tyre e kaq. Po fillimisht kanë hyrë për këtë, pastaj ju është lezetuar për gjatë rrugës. Është edhe ajo gjëja të mërshme që janë të bukurat e politikës dhe më të bukurat e politikës e urrejnë njëra tjetrën deri në vdekje. Profesor, kemi një trashëgimi sociale që na ka si diktatura kur ishim gjithë njësoj, kishim punët njësoj, vishëshim njësoj dhe tani kur Bela mund të jetë në kurje të shumë sipërmarrjeve, arritjeve personale, unë e legjitimoj natin tim ndaj suksesit të asaj se dikur ishim njësoj. Tani u bë ajo të ma kaloj mua, apo Ana Sjeltas. Po jo, nuk e kaloj. Njerëzit fillojnë sociale nga diktatura. Bëjnë interpretime një dhe me këtë. Diktatura bëri një loj rafshimi në kuadrë të ati të ashtu qëjtër emancipim të gruas. Dhe qështë e përteta është një... Ama punë e madhe është bërta shita e pjesë. Nuk e ja, këtë do them. Në një farë mënyre, ajo shoqëri u përpoq të thyen të atë dikotomin ndarëse gjinore midis burave dhe grave në fushën e karierës, duke përjashtuar pjesën e luftës klasa, pjesën e ndarjes për arsye politike. E gruas në minjerë, emi dhe majtullave. Me gjithatë, edhe atëre, edhe sot, ka një loj, janë dy rivalitete. E para njërë është rivaliteti midis grave të zakonshme që janë të rrethuara midis ati trekëndshit fatal, që është midis trekëve, po jo me në kuptimin pejorativ, Guzhina, Kalamajt dhe Kisha, po e ose Xhamia tek ne, po perëndimi kështu e ka, sepse andej përgjithsisht ka pak musliman, dhe kjo gruaj që është ndodhur në këtë trekëndshin fatal si shtëpiake, është e prirur në rastet caktuara që të ketë inat këtë gruan që progreson në karierë caktuar, dhe në i farë mënyre përdor pastaj armët e saj për të thënë që dhe ju e të dini që në përgjithsi, të kthehemi te shoqëria shqiptare sot, pa. Një pjesë grave anatemohen në atë që shoqëria vazhdon ta quajë pikë të dobët të tyre dhe që lidhet me seksualitetin e tyre. Në rastet e shumta ju e keni parë. Shoqëria nis nga gratë, kjo pasaj që jo. Po, meshkuj ndihmoni. Jo, një minutë. Jo, gjithë zonjat, gjithë zonjat. Suksesin e gjithë dhe jo nga aftësia që ju keni. Ja ta mbaroj, po them për gratë në këtë rast nuk e kam me meshkuj. Po flas për anatemimin brenda gjinisë. Po ju jap një shembull tjetër me që e doni me shembuj. Po sjell sepse do mos amerikanët janë par excellence të mrekullueshëm në këtë çështje. Një nga oficerët amerikane, një oficere u fut në ndërcë, shkoi në ndërcë. E pritën shumë mirë meshkujt e ndërcës. Ishte dakord burri i saj. Po e dini çfarë ndodhi? U mblodhën gjithë gratë e marinarëve aty para ndërcës. Po, dhe ju sulën asaj me të gjitha epitetet. Po të pak një tharë, je një feministe ambicioze që do të realizosh karierën tënde, po në etjere, imaginoni, e sulmuan gratë, nuk e sulmuan as burat e nëndetës, as burin saj. Pra në një farë mënyre, agresiviteti, thuet më falë të them. Kjo është reguës perspektive personale, e dini si shpuna, do përdor një term, jo me pejoracion, po kështu përdoret. Zakonisht njerëzit e kanë qef atë betejë në ring, kur është betejë midis meshkujve, e ndjekin. Po betejnë midis, ashtu thuhet midis maceve, megjithëse nuk është e drejtë përdoret ky term, po në kuptimin gjinor, është akoma më tërheqës. Dhe po të keni vinire, shikojni në politikë, po të ndodhë që një grua përplaset me një grua tjetër, argumentet që përdoren ndaj tyre bëhen aq atraktiv dhe bëhen aq qesharak dhe njerëzit kanë qejf të dëgjojnë se sepse çfarë argumenta do lëshoj gruaja kundër gruas. Ndërsa po që se do ishte një burrë që do të sulmoj një grua, do i thotë ndonjë llaf me konotacion seksist.
do i thot ndonjë gjë për veshjen, do i thot ndonjë gjë për sjellje. Diferenca shoqërore tregon që e stimulon këtë agjentën e burrave që është një shoqëri maskuliste, ku këto gratë gjithmonë duhet vënë pikë pyetje vetë. Duhet gratë, gratë çka kanë. Jo logjikisht, gratë janë të ndërtuara ndryshe, janë më dietuese, janë më të fuqishëm, kanë instinkt më të fortë për shkak se burrat kanë qenë më rahat. Shikoj, kanë një sul moral që lidhet me moralin e grave të tjera, me gjuhën e urrejtjes, me gjuhën seksiste ekstreme fataliste të grave ndaj grave. Po, ka. Ka pra dhe vjen derivon pikërisht nga mënyra se si është dërtuar kjo, dhe në mendimin tim si aktiviste e drejtave të njeriut, ti tregoj asaj me kë shkon, sa shkon, që i kam përballuar vetë pa rekomandime ekstra sfidat e mia në jetë, është edhe për arsyen e një mbi peshe që ju dha lëvizjes feministe. Unë jam aktiviste e drejtave të njeriut, por nuk e kuptoj këtë barazin gjinore, unë nuk jam në fizikun tim e barabart me një burr dhe nuk dua të jem. Po barazia gjinore po një kamion me shumë dhe do të pëlqente shumë një burr përballë me e që është vërtet burr, që të jetë krenar, që të jetë burr. Po çfarë e bën këtë burr burr se po peshon shumë? E bën siguria, pesha që ka tek vetja vet dhe respekti dhe hapësira që i jep komplementare së vet. Ne të dy bëjmë një gjë të bukur. Veç e veç o luftojmë njëri tjetrin, ose të barabartë. Mandi, a i kemi vënë në burrat, gratë e pasuksesshme në vënde që si takojnë? Sepse ka afera intime, afera seksuale. Do njëherë ndodhë, jo, mund t'jenë gjithë homoseksuale, po do njëherë ndodhë. Atëre që do vendosi kryetari i partisë se cilat janë piketat apo kuotat për të qenë apo jo kandidat dhe për deputet, kjo do ndodhi si për burrat dhe për gratë. Dhe kjo nuk është një gjë e re për askënd, besoj. Kështu që edhe gratë, nëse duan të ndihen emocionalisht barabarta dhe fuqimisht barabartave, ne jo për të shkarkuar një kamion me tulla, po për të qenë pjesë e vendimarrjes, pjesë e vendimarrjes, pra. Atë ku kanë pikat e forta, duhet konkurrojnë normalisht. Atëherë duhet dhe ato që të konkurrojnë njësoj me gjithë meshkujt e tyre. Çfarë do ofrojnë? Unë mendoj që gratë kanë shumë më tepër për të ofruar se sa burrat. Vetëm pa patjetër. Unë besoj shumë. Fakti që ato janë nëna, i bën ato detyrimisht me instinkt superior ka kashëllik me meshkuj. Sepse femra e ka shumë të vështirë karrierën në kuadrin të këtij. Jo, vetëm aq. Ato janë e kanë fuqi ekstra këtë. Domethën, themi Supermani, po në fakt janë gjithmonë supergrat. Po. Unë besoj, shikoni. Ose ka këtu ka një gjë që ne duhet jemi të ndërgjegjshëm që në këtë 8 mars me që po i diskutojmë betejë e grave për të fituar barazin gjinore dhe drejtsinë e tyre brenda vetes, brenda gjinisë së tyre, është një betejë e pafituar. Absolutisht e pafituar. Se kam fituar akoma. Komemoracione, po pra, mund të bëjmë sot, mund të bëjmë ditë ditirambeve, mund të themi kështu e tjerë e tjerë, nuk është realizuar. Dhe e kemi penguar ne propo? Jo, e para njerëz e gratë pengesë brenda vetes. Është brenda vetes. Shikoni, ja ta them unë. Duhet bëjmë diagnostikim të plot të shkaqeve të kësaj gjë. Së pari, unë them që çështja e grave ose pengesat e tyre së pari janë brenda vetes. Mos shikoni, nuk është bela dhe profesoria gratë e Shqipërisë. E pra, këto janë minoranca të cilat janë të forta, janë të dyja modele suksesi dhe plot të tjera, dhe plot të tjera. Ka të tjera të cilat kanë një vetbesim të ulët, kanë mungesë besimit ndaj të vetes së tyre. Kanë pengesa sociale të jashtëzakonshme. Kanë pengesa këto mbingarkesat e modernitetit të sotshëm. Gruaja e sotshme duhet jetë konkurruese e barabartë me mashkullin. Duhet jetë nën e mirë në shtëpi, duhet jetë bashkëshorte e mirë që të mbajë përgjegjësitë për një bashkëshort që mund të jetë devanitoz, mund të jetë dembel, mund të jetë parazit, mund të jetë vampir etj etj. Imagjinoni çfarë duhet përballoj një grua dhe sot është 8 marsi për të thënë që brenda vetes që të arrij suksesin e saj pastaj po të thënë kompetitive brenda vetes. Ku minimizua ky kontribut kaq i vyer i gruas në shtëpi, ku ky sistemi e detyron edhe gruan punoj, sepse nuk mjafton kontributi i burrit, se kështu u zhvillua dhe u progresua shoqëria. Duke e minimizuar këtë kontribut kaq të vyer, që s'ka çmim. Sigurisht është një nga problemet. Ka qenë shumë më mirë përpara të baby boomers. Bela, ka një gjë. Ka studime që tregojnë që 75% e punëve në shoqëri përballohen pa pagesë nga gratë. Dhe sot me që është 8 marsi, unë do të bëj një thirrje, dy kërkesa që do t'i them publikisht. E para, është e pafalshme që s'kemi një ministri të gruas, të grave, të fëmijëve, grave, të familjes, të grave dhe të fëmijës, siç e ka tërë bota. Sepse mirëqenia është tjetër gjë. Është tjetër gjë. Më lejoni ta them,
sot problemet e më dha në shoqërinë shqiptare dhe gjithë janë të lidhura me familjen, janë të lidhura me gratë. Duhet një ministri. Nëse kemi bërë një 15 ministri, çfarë prej janë honorifike, ja, nuk e di pse janë. Simbolike. S'kam të drejtë ndryrë, por gratë, janë, ta bëjmë një ministri e para. E dyta, çështja e punës së papaguar të grave në shtëpi. Gratë shtëpiake janë diskriminuara, megjithë që mbajnë 75% të punës papaguar. Pra, këto gratë janë në përpunë, shkojnë në punë dhe bëjnë atë punën tjetër. Kurse ato bëjnë atë punë dhe s'jau një njerëj, nuk jau një as familja, nuk jau një as shoqëria. Kështu që këto dy gjëra mendoj që në 8 mars janë të domosdoshme. Unë në vazhdim ka ata që ka profesori, unë do të ja kaq. Një grua në kushtet e Shqipërisë është heroin, sepse ajo është një dado me 24 orë. Pastruse, guzhonjere, pavarësisht punës dhe karrierës që bën, është një nën e cila 50% e grave Shqipërisë sot rrisin fëmijë, qoftë me një prind që në pakt janë gratë, cilat nuk kanë ndim as nga shteti dhe as nga partnerët e tyre, dhe gratë në Shqipëri, në këto kushte që kanë një peshë kaq të madhe, duhet edhe të ecin karrierë. Tani imagjinoj një femër kaq e impenjuar 24 orë, sa të gjitha këto dimensione. Ka karrierë, prandaj edhe meshkujt ecin më shpejt se nuk kanë këtë ngarkesë që kanë femrat. Fjalët janë gra, veprat janë burra. Jo. Ma. Jo, që të duket sikur i merr ai vendimet e mëdha. Po në fakt vendimet duhet merren së bashku. Së bashku, kjo që absolutisht zonja qafa pa koka. Absolutisht zonjat kanë kapacitetet shumë të mëdha se zonja. Po, janë gra, fjalët, veprat burra? Jo, jo, veprat janë femra, sepse femra po e tha e bori. Këtu nuk e themi ne, po dhe bota. Sepse femra duke qenë një administrator shumë i mirë, fjalën po e tha. Jo, dakord. Unë po them që duke qenë një administrator shumë i mirë e familjes, gruaja mundohet që ta administrojë shumë mirë çdo lloj marrëdhënie. Dhe në momentin që është puna për punë, gjithmonë keni parasysh, sidomos kushtet e Shqipërisë, që femrat janë shumë punëtore. Janë shumë punëtore, dakord. Belioza, kam një tjetër bela për ty, mos u mërzit. Burrat mbajnë një mask, gratë mbajnë dy. Unë them që kjo puna e maskës është e gjithë shoqëria, kështu që nuk ka gjini. Kjo është e vetmja lëvizje pa gjini. Janë me maskë, sepse në këtë pikë jemi, që të gjithë, edhe unë detyrohem. Po, dakord, po, mos ndoshta ju keni një më shumë se ne. Të rris agresivitetin ku nuk më pëlqen, për arsye se duhet vendos kufi ose territore në një shoqëri të fortë, maskiliste, arrogante, të padrejtë, jo meritokrate. Kështu që kjo puna e maskës është stadi ku jemi neve tani pa gjini. Jemi të gjithë njësoj, thua. Të gjithë. Kam një shprehje për profesor Gzimin, që thot, gratë nuk do t'jenë kur të suksesshme sa burrat, sepse ato nuk kanë gra për t'i këshilluar. E bukur. Kjo është, shiko, po pa diskutim, është kuintesenca dhe e këti debati që organizuam ne. Prandaj, e thën e përkthyer në shqip edhe është e bukur. Nuk të afërta vjetësh në projektet tua, harroje. Ja, ja. Suksesi i grave është i lidhur nëse ato do mbështesin njëra tjetrën. Dhe vetëm kur ato të mbështesin njëra tjetrën në kauzën e tyre të përpara. Po, duhet ta mbështesin sepse nëse nuk do mbështesin, shiko. Me keqardhje them, por nuk e shoh. Unë kam ca kohë që mendoj këtë profesor. Që pse duhet me bërtë gjë apo? Ka shumë gjenerata që mbështesin burrat. Nuk u lodhën s'du ta ndroj një herë dorën. Por ti jap një rata me sinjalin. Kjo është Elena, ka një gjë, ka një studime tregojnë që në përgjithësi kjo shoqëri, të gjitha shoqërit, kjo jona ballkanike dhe maskiliste etj. Etj. Gratë në përgjithësi ka qefti mbaj të padukshme. Gratë padukshme janë ato që japin kontribute jashtëzakonisht të mëdha dhe shoqëria dhe shoqëria ka qejf në përgjithësi kur është maskiliste, ka qejf ti mbaj nëntë, domethënë evidenton burrat dhe gratë janë ato që vijnë rrotull burrave. Kështu që oazi maskilist i bën ato që janë o në periferi, o me vetëbesim të ulët, atë që thash, o me vetëbesim të ulët, dhe në përgjithësi, sepse kjo shoqëri është turbokapitaliste, kjo nuk pyet, nuk ka diferencime gjinore në garën ton, unë me Elenin, me Belën, nuk po hym bashkë, as unë nuk pyet se janë gra. Unë do dal që të fitoj unë, atë është sigur. Edhe pse mund të humbasin to që janë gra, ose ato do luftojnë për të arritur suksesin. Pra suksesi nuk arrihet mbi bazë gjinore, suksesi arrihet. Gratë duhet ta kemi shumë ndjenjën e tyre për të arritur suksesin, duke kapërcyer vetëvlerësimin e ulët, mungesën e besimit dhe natyrisht këto paradigmat maskiliste të shoqërisë. Kjo është për Elenën. Ka një shprehje tjetër. Në të ardhmen nuk do të ketë lidere gra apo burra, do të ketë thjesht lider.
U mendoj se ne kena nevoj për lidere femra, dhe u mendoj se e ardhmja do të ketë lidere femra, dhe shkojmë lëvizje. Po, unë shumë mendoj, ka në shumë tipa e leadershipi. Sepse ka dhe vetëm leadershipi, po dhe administrimi. Gruaja administron shpinë. Një grua që është aftë administroj ekonominë shpinë, është aftë administroj shtetin. Prandaj, nëse duam një të ardhmë më të ndritur, sepse është duhet me parti vetëm me pas gra të ndritura në kryet shtetit. Eleni, dhe me merit. Jo të vendosen nga burrat, por vendosen për ballë popullit. Jo pse sepse është Marcela në kryet lekëve të Supermarios apo je ti? Lekët në fund fare janë si rezultat, un punën bëj, nuk e di. Të dy bashkë. Për shkak të modelit fantastik që ju keni të dy. Duhet të fiksoj diçka për atë se shumë e rëndësishme. Por nuk ka mandi Marcela. Jo, për lideret që do të flasë për një lideret gra dhe lideret bura, jo gjithmonë kjo dikotomia duhet mbi vlerësuar. Unë po i them që në botën muslimane ka pasur më shumë lidere gra, Indira Gani, Benazir Bhutto, e plot të tjera gra. Gjë që nuk e ka pasur, ne vetëm kemi pasur këtë... Jo, kemi pasur të zonjën e hekur të Britanisë, Margaret Thatcher. Dhe me gjithë Merkelin, po, eksakt, dy figurat të mëdha. Pra, me gjithë që bota muslimane ka pasur më shumë gra në leadership, kauza e grave nuk e se ka arritë në një sukses të madhë. Më kujtohet në fazën, duhet këtë qënë 94-97, mos gabofsha Tansu Çiller, kryeministre e Turqisë. Më themi Turqi dhe për njëherë në kujtohen direkte minaret dhe themi, okej, vënd musliman, pak e vështirë që mund të bëj për pare një zonjë në karierë, sidomos në pozicionin e kryeministres. Në fakt, politika e jashme asaj periudhe e Turqisë ka qenë më e ndritura e gjithë shekullit që neve sa po kaluam. Se na mbrojti ne? Po, jo vetëm paraq. Po që shikoj se sa mirë ka qenë raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku vetë Clinton i vizitoj disa herë Turqinë dhe e kishte me dëshirë. Dhe dëmë politikanët e asaj kohë gjithmonë thoshin që çfarë pëlqen të këtë Turqia dhe këtë Tansu Çiller. Në fakt, a i gjete një gjashmëri edhe me Hillary, sepse da jo është i grua shumë e fort. Gjithë vëndet muslimane kanë pas që pëthuar dhe përndinë, por Shqipëria s'ka pas kur një grua as kryeministër, as president, sepse burat që janë në Shqipëri nuk kërkojnë gjithmonë t'jen lider dhe nuk u lënë vënd grave. Ndoshta që duha të shoshi është nda publikën dhe të diskurs. Shumë askelistë të fatë. Se këta nuk e dirë, kemi barometrin e Duar Trokitjeve. Nëse keni qënë dhe akord për Beloza Çokun, Duar Trokis një tanin. Nëse keni qënë dhe akord për Elenin, Duar Trokis një tanin. Nëse keni qënë dhe akord për Mandin, Duar Trokis një tanin. Mandi ta ka fatë të personalizuar. Nëse në ditën e grave, gratë e mija votojnë për kryeministër Gjinë Tushin. Palindejtë që ishit në program. Bela, palindejtë, profe, palindejtë, mandi, palindejtë, bakën duatë të kjithë, palindejtë Eleni, palindejtë banda, rikremi pas pak, të këtë djela jonë, rikremi.